Pas emërimit të Arda Markut si krye prokurore përkohshme që po qëndron në detyrë prej 2 vjetesh, Rilindja ka kryer aktin e dytë të madh të shkatërrimit të reformës në drejtësi, zgjedhje në mënyrë të paligjshme të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në vijim të atij që prej ditësh është përshkruar si një konflikt procedurash mes Kuvendit të Shqipërisë dhe Presidencës, fshihet në fakt një lojë qartë ekuilibrash politik. Shumica parlamentare kërkonte të shpinte atje dy emrat e saj, të dalë nga lista e hartuar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, i cili vepron nën influencën e ndjeshme të një drejtuesi si Ardian Dvorani dhe kurë prokurores së përkohshme Arta Marku. Pavarësisht nga piruetat që janë bërë në KED, ku njëra nga kandidatet, tashmë shpallur fituese nga Kuvendi, nuk plotësonte parametrat as për gjyqtare të shkallës së parë, aty gjithsesi u hartua një listë. Por në këtë listë gjendej edhe një armike e partisë, juristja Marsida Xhaferllari, pikërisht në emër të saj u zhvillua betejë. Kjo zonjë, që bashkëton me sa duket me ish-deputetin Angeled Alibejaj, që ka punuar si krye inspektore Këshillit të Lartë të Drejtësisë nën presidencën Nishani dhe Meta, i plotësonte të gjitha parametrat për t'u trajtuar si e padëshiruar. Jo vetëm Dvorani dhe Marku ja ulën asaj pikët në maksimum, jo vetëm që vetingu e hetoi për 2 vite dhe në fund nuk mori vendim për të, por u shkua edhe më tej, u prish gjithë arkitektura procedurës së përzgjedhjes së një gjykatës si kushtetues, vetëm e vetëm për të shkuar tek emra që i duheshin rilindjes. Ashtu siç kuptohet lehtësisht nga qendrimet e mbajtura nga socialistët në kuvend. Ky puç institucional u organizua vetëm që të përjashtohej Meta nga mundësia hipotetike për zgjedhjes së Xhaferllarit. Në këtë procedurë fillimisht u shkel kushtetuta sepse neni 179.2 i saj e përcakton qartë se zgjedhja e anëtarëve duhet bërë me radhë për të ruajtur parimin e ekuilibrit të pushteteve. Sipas këtij rendi të përcaktuar në mënyrë taksative, as Ilir Meta nuk mund të përzgjidhte dy kandidatë në të njëjtën kohë, dhe as parlamenti dy të tjerë, ashtu sikurse bëri sot. Organizata e rilindjes zgjodhi të veprojë pikërisht kështu, pra edhe për t'i hequr kreut të shtetit të drejtën e dekretimit të një antari të ri, edhe për t'i dhënë vetes një kompetencë që nuk i takon. Por për të mbërritur deri këtu, skema manipulimit që e më gjatë. Ajo ishte rakurduar plotësisht me kryetarin e pavarur të KED-s, Ardian Dvorani, i cili mbajti listat e hartuara nga institucioni i tij, të fshehura në sirtar pikërisht për të krijuar këtë anomali që mohonte presidentit të drejtën për të zgjedhur lirisht. Nga gjithë kjo histori banale kapjesh të shtetit, rrjedhin disa përfundime të thjeshta. Në fakt, e keqja më e vogël është dërgimi njerëzve të rilindjes në majat më të larta të drejtësisë. Pasojat afatgjata janë shumë të rënda. Ato kanë të bëjnë me përdhosjen në mënyrë selektive të kushtetutës apo procedurave në varësi të emrave të veçantë. Ato kanë të bëjnë me shëndërrimin në karagjozllëk të një procesi kaq të rëndësishëm, i cili degradon një lojë ku kam fshehti fshehjesh të postës në sirtar. Ato dëshmojnë një mos fillje cinike ndaj presionit ndërkombëtar për ta ngritur shpejt kushtetuesen, sepse po mbajnë atë pengë përmes sherrëve artificiale me Metën. Ato tregojnë se rilindasit jo vetëm nuk i besojnë procesit, të cilin e kanë votuar vetë, por nuk ja dalin dot atij mban pa e manipuluar. Natyrisht për të siguruar pandëshkueshmërinë për krimet më makabre që kanë bërë, ata nuk kanë rrugë tjetër veç se ta kapin krejtësisht drejtësinë. Dhe këtu po bëjnë krimin më të madh, jo se po përpiqen të shpëtojnë veten, por sepse me njerëzit që po emërojnë dhe procedura që po shkallmojnë, por i lindin mostren e një drejtësie politike, të një mashtrimi që ndonse Eduard Trokasim si reforma amerikane, nesër do ta përdorin po njësoj edhe ata që do të vinë pas tyre në pushtet.